Ish drejtori dhe ish specialisti sigurisë pranë postës rajonale të Korçës kanë rënë në prangat e policisë pasi akuzohen se kanë falsifikuar kontrata qiraje. Në pranga ka rënë Walter Gora, ish drejtori i postës dhe Albano Bibo, ish specialist sigurie, ndërsa është shpallur në kërkim një person tjetër, si dhe është ndaluar dalja e shtetit e gjashtë punonjësve të tjerë të drejtorisë së postës së Qarkut. Operacioni kontrata i nisur prej muajsh nga specialist për hetimin e krimit ekonomik-financiar në drejtorinë vendore të policisë në Korçë, në bashkëpunim me komisariatet e policisë në Korçë e Pogradec, në drejtimin e prokurorisë rrethi gjysor Korçë, zbuluan skemën e mashtrimit që ndodhte brenda kësaj drejtorie. Të gjithë punonjësit kanë shpërdoruar detyrën duke falsifikuar kontrata qiramarrje në ambientet që do të përdoreshin nga posta shqiptare në filialet Korçë, Maliqe, Pogradec. Një qytetar është pallur në kërkim nga policia. Personat e arrestuar janë Walter Gora, 41 vjeç, banues në fshatin Buçimas, Pogradec, me detyrë ish drejtori postës shqiptare dega Korçë; Albano Bibo, 34 vjeç, banues në Korçë, me detyrë ish specialist sigurie pranë këtij institucioni, për cilët gjykata e rrethit gjyqësor në Korçë me vendim të datës 6/7/2021 kishte caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale të shpërdorimit detyrës e falsifikim të dokumenteve të kryer në bashkëpunim. Gjithashtu u shpall në kërkim shteta si Sokol Mullaj, 39 vjeç, banues në Vërdov, Pogradec, dhe u ekzekutua masa shtënguese ndalimi daljes jashtë shtetit, vendosur nga gjykata e rrethit gjyqësor Korçë për shtetasit e mposhtëm. Adriana Koxheri, 59 vjeç, banuese në Korçë, me detyrë përgjegjëse shërbimeve pranë postës shqiptare dega Korçë; Kamela Myrte, 28 vjeç, banuese në Korçë, me detyrë llogaritare e parë; Anila Koroveshi, 53 vjeç, banuese në Korçë, me detyrë specialiste shërbimesh; Bardyl Pane, 66 vjeç, banuese në Korçë, me detyrë agent kontrolli; Elona Galo, 34 vjeç, banuese në Pogradec, me detyrë përgjegjëse pranë postës shqiptare dega Pogradec; Bledian Çoçka, 45 vjeç, banues në Podgori e Maliqë, me detyrë punonjës shërbimesh pranë postës shqiptare dega Maliqë; dhe Ermira Murava, 32 vjeçe, banuese në Korçë, me detyrë shefe financës pranë postës shqiptare dega Korçë.